Arrestimi dhe burgosja e notares dursake, Jolanda Gila, që nuk pranoj të bëj spiune e sigurimit. Kam bushur 70 vjeç, por në pamje të parë duket se kam më pak vite mbi supe. Vlerësimi që i japin të tjerët kur e shohin, e zbavit së tepërmi dhe asnjëherë nuk e tregon moshën e saj të vërtetë. Problemet e shumta që i ka bërë dhurat jeta, si torturat dhe rrahjet në hetuesinë e Durrësit për të pranuar akuzën për agitacion e propagandë, vuajtjet në burgun e Kosovës në Lushnjë, pamundësia për të martuar dhe për të bërë nën, apo vdekja e prindërve, i ka sfiduar nga kujtimet e të qenit kampione kombëtare e Notit. Fëmia i vetëm i familjes Gila, Jolanda, provoi gjatë gjithë jetës kamxhikun dhe përkëdhelinë e fatit. Mentaliteti i kohës e privoi nga martesa dhe kënaqësia e të qenit nën, për shkak se ishte ndër të parat femra që guxoi të dilte me rroba banje, duke u marrë me Not. Refuzimi i kërkesës së saj për t'i shërbyer ish sigurimit të shtetit i kushtoi një ndjekje dhe përsekutim të ashpër nga ky institucion, deri në sajimin e akuzës famkeqe për agitacion e propagandë, akuzë e cila i kushtoi 4 vite heqje lirie. Zëni, Jolanda, kur e keni filluar për herë të parë aktivitetin si notare? E kam filluar në moshën 13 vjeçare, së bashku me vajzën e gjagjaj tim, Luqi Gila. Trajner ishte djali i halës sime, Kristaq Bekridheli, arsye kjo që e bindi tim atë të më lejonte të merresha me Not. Ishim grupi i pari notareve të aktivizuara në sport klubin Ylli i Kuq. Filova me stilin mbretkos dhe më njëherë mora pjesë në kampionatin ballkanik që u zhvillua pas disa muajsh në Durrës. Noti ishte dhe mbetet pasioni im. E ushtrova deri në vitin 1964. Në vitin 1951 përfundova teknikumin e fizikulturës dhe njëkohësisht u emërova mësuese fizikulture në shkollën 8 vjeçare 29 nëntori në Durrës. Rezultati im më i mirë ka qenë në vitin 1954, në kampionatin kombëtar, stafeta 4x100, ku theva rekord. Karrierën time të sportit e mbylla në vitin 1965 në kampionatin kombëtar të zhvilluar në pishinën e Korçës, ku sërish vendosa rekord në 200 metra. Ju jeni dënuar me 6 vjet heqje lirie nën akuzën për agitacion e propagandë. Si filloi ky përsekutim ndaj jush? Qenia ime aktive në Durrës nuk kishte kaluar parën në sy nga krerët e ish sigurimit në qytet. Në vitin 1952-1953, më thërasin në ish degën e brendshme. Më thërët në zyrë jashar kasimati dhe pasi më bën disa eloje e, më përmend faktin se isha mbesa e dëshmorit Jorgji Mali, më thotë, a e di përse të kemi thirur? Duam që ti, paralelisht me profesionin e mësuesës së fizikulturës, të bashkëpunosh me ne. Me njëherë reagoj ndërgjegja ime dhe i dhash një përgjigje të thjesht, kundërshtuese, nuk e bëj dot. Do të të lem 3 ditë kohë të mendoash, para se të na përgjigjesh, vijoj kasimati, por mendoj mirë. Pas 3 ditësh, paraqitem sërish në ish degën e brendshme dhe i jap të njëjtën përgjigje negative. Në këto kushte, ma kërkojnë përgjigjen me shkrim dhe pasi e dhash këtë, filloi ndjekja dhe gjuetja ndaj meje në të gjitha format, derisa arritën të ngrenë ndaj meje akuzën për agitacion dhe propagandë. Hiet lëvizse të spiunve më ndiqnin në të gjitha seancat dhe orët e mia mësimore, rrugës kur shkoja dhe vija në shkollë dhe kudo tjetër. Për çfarë u akuzuat konkretisht dhe si? Gjithçka ishte përgatitur me shumë kujdes. Ata kishin instruktuar njerëzit që do dëshmonin kundër meje. Kishin dërguar në shtëpin time një prej atyre që unë i quaja shoqe, me motivacionin për të marrë një model fustani dhe e kishin fotografuar në hyrje të banesës. Në këtë mënyrë do ta përdornin në gjykatë për të thënë se dëshmia e saj ishte e vërtetë dhe ajo kishte qenë në shtëpin time. Unë kisha në shtëpi një blok me fjalë dhe shpreje të ndryshme të gjuhës italiane, të mbledhura nga libra të ndryshëm, ku nuk bënin përjashtim edhe fraza marksiste-leniniste. Italishtën e dija shumë mirë, pasi nëna ime ishte rritur në Itali dhe në shtëpin tonë, kishte jetuar së bashku me ne për shumë vite një italian, Miki Babajt. Pasi ishte përgatitur gjithçka me kujdes, pikërisht më 8 tetor 1979, në prag të kongresit të gruas që do të zhvillohej në Durrës, unë u arrestova.
Kjo ndodhi kur isha te një shoqja ime, kur kisha vetëm pak kohë që isha pushuar nga puna, me motivacionin se kisha kënduar diku këngë italiane. Rreth pas ditës im atë, më tha se duhet të paraqitesha në Këshillin Popullor të Lagjes, sepse kishte një përgjigje pozitive për kërkesën time për punë. Sa po shkova në Këshillin e Lagjes, më dhan në dorë një zarf dhe pa më lënë të hap, më than: "Prit se dikush ka diçka për të folur me ty." Pas disa minutash, erdhën disa civil dhe më kërkuan të hip në gazhin e degës, duke më thënë se pyetjet do të mi bënin në degën e brendshme. Rrugës, hetuesi ilmi R, më komunikoi arrestin, më akuzën e agitacionit e propagandës. Si e mori vesh familja arrestimin tuaj dhe kur u dënuat? Atë ditë, nuk munda ta lajmëroj familjen. Kur e morën vesh, prindërit u sëmurën, sepse unë isha fëmija i vetëm. Pronat e tim ati ishin shtetëzuar, por pas arrestimit tim, ata i priste internimi. Fakti që nëna ime ishte motra e një dëshmori, e shpëtoi baban nga internimi, kurse unë i rezistova rrahjeve dhe torturave nga më të dhunshmet në hetuesinë e Durrësit. Më lidhnin duart me pranga dhe më rrinin, derisa më binte të fikët. Pastaj më hidhnin sërish ujë dhe kërkonin që ta pranoja akuzën. Dy herë resht pas mesnate, më sillnin në qeli të burgosura të tjera, që kishin marrë përsipër të bënin rolin e provokatores dhe të spiunes, për të marrë informacion nga unë, për lidhjet që ata dyshonin se unë kisha me njerëz të tjerë dhe ndikimin tim mbi ta. Në kushtet e një gjendjeje të dalldisur timen, ish hetuesi ilmi R, mori dorën time dhe firmosi, duke shkruar ai vetë në fletën e proces verbalit, sipas të cilit unë e pranoja akuzën. Kështu, në vitin 1980, dola në gjyq dhe u dënova me 6 vjet heqje lirie, duke shpëtuar nga akuza e dytë, sipas së cilës, paraqisja rrezikshmëri shoqërore. Dënimin e vuajta në burgun e Kosovës në Lushnjë, së bashku me 250 të burgosura të tjera, një pjesë e të cilave ishin të huaja. Si e kujtoni momentin kur dolët nga burgu? Në vitin 1983, përfitova nga një amnisti dhe nga sjellja e mirë në burg. Atë ditë nuk do ta haroj kurrë. Të gjithë banorët e fshatit Kosovë e kishin marrë vesh dhe kishin rrethuar gardhin ton. Unë dëgjova ditë që bërtiste nga gëzimi dhe nuk dija ç'kishte. Dola dhe mora vesh se kishte dalë një amnisti ligjore. Në obor, të gjithë pyesnin me zë të lartë se cila kategori përfitonte. Pas pak vjen një nga rojet dhe më thotë: "Edhe ti, Jolanda, përfiton." Nuk u besoja veshëve. Më është dukur pambarimisht e gjatë rruga deri në Durrës. Te stacioni i trenit kishte shumë njerëz që prisnin të afërmit e tyre. Mes turmës dallova nënën që ishte plakur dhe kërrosur. Sa po e takova, mes nga shërimit, pyes për tim atë dhe mësoj që më kishte vdekur, gjatë viteve të mia të burgimin. Ndërsa nëna ishte në pik të halit. Bënte punë të ndryshme dore për të mbjetuar. Pas më shumë se 10 vjetësh, ne morëm pronat tona, por atëherë dha shpirt edhe nëna ime, duke më lënë krejt të vetme. Karriera sportive e Jolandës. Vitet kur merresha me sport, i kujtoj si më të lumturat e jetës sime. Atë periudhë e kujtoj me nostalgji, si një skenar të gjallë filmi, shprehet Jolanda. Ish rekordmenia kombëtare e Notit thotë se shpeshherë e pushton një ndjenjë keqardhjeje, kur mendon për kushtet në të cilat stërviteshin dhe zhvilloheshin garat në vitet 60-të. Për pishina shërbenin si përfaqe ujë në det të rrethuara nga varkat me flamur mbi Tokio ishte e gjithë infrastruktura jonë atëherë dhe me gjithë vështirësit, arrinim të realizonim kampionate kombëtare, thot Jolanda, duke shtuar dhe mentalitetin e atëhershëm për femrat që dilnin me rroba banjoje në publik. Jeta pas viteve në 90-të. Jolandën, pas kaq vitesh e sheh të veshur me pantallona, që kujdeset për ngjyrën apo modelin e flokëve. Motivimin për të sfiduar vetmin e gjen në shumë elemente të tjera, që për shumë kënd janë të përëndësishme. Ajo përjeton lindjen e diellit në mëngjes, shion kafen e parë, çdo mirë mëngjesi që merr nga fqinjet. Shëtitjet në qytet janë pasioni i saj, pa lënë mënjan edhe vizitat të shpeshta në qytetet të tjera të Shqipërisë.
sa herë që gjen mundësinë me një dëshirë që nuk ishte rënë, tregon për kohën e lumtur kur ishte në grupin e notarëve të para të Durrësit, kur paralelisht me Notin u afirmua si një nga sopranot e operës së parë hera e lirë, luajtur në Pallatin e Kulturës Aleksandër Moisiu.